prokurori i specializuar kundër Hashim Thashit, Kadri Veselit. Uh... Fizikisht sërish nuk u paraqitë në gjykatore. Në konferencën e 5 për e curin e qështjes 4 të akuzuarit e zyru së prokurorit e specializuar procedimin e ndjekin në përmjet video e lidhjes. Ishtu të hetësit e ushtërisë që e Kosovës Hashim Thlaci, Kadri Veseli, Rëgjep Selimi, Jakub Krasnici, do për cilin balafacimin më të ashtë për deri tani të mbrojtësve të tyre dhe zëpësës. Prokuroria Claire Lawson deklaroj se u ka dal një punë madhe me jetimet të ndaj si që edhe konfirmoj gjyshtari procedurës për prakën Nikola Giu, lënda para gjyqësore mund të tërzohet në mes të të Në konferencën e fundit data në shtator, ishte data me hershme e parashikuar, që atëherë në është bërë qartë. Jemi në fazën kritike të këti procesi dhe parashikojmë që lëndën të parashesim në 20 apo 21 të, të, të Mbrojtësit nisur nga i thaqit thonë se kjo është loja organit të ndjekjes penale dhe se klientet e tyre duhet të lirohen të mbrojnë në liri dherit të nisja gjukimit në gjukatën specialit të Kosovës në Hagë. Unë kam betur pa fjalë nga jo që e dëgjova. Kjo më siel të këpika ime, pse jemi këtu kur ata nuk janë gati. Të akuzuarit kanë të drejtë të dinë sepse po akuzohen. Kjo është shkelje të drejtave të njeriut. Këta janë njerëz të privuar nga liria, të privuar nga prezumimi i pafajsisë. Klientët tonë rrinë në paraburgim, larg nga familjet dhe nuk e dinë për çka akuzohen. Në fakt katër shi adikur politike e ushtarake e Kosovës akuzohen për krime lufte, krime kundër njërzimit, ndërsa në hetimet ndaj tyre, prokuroria thotë se është vënë në kontakt me agjenci ndërkomtare që nuk ua përmendi e emrin. Materialet që janë kërkuar do t'i jepë mbrojtjes dhe ata do të shojnë se nga cila agjensi u morën informacionet. Sa i përket identitetit të agjensive, nuk mund t'i themi emrat e tyre sepse kështu do t'bëhe i shkelje. Ben Emerson që mbron veselin, reagoj duke thënë se speciala që është e Kosovës në asë një formë nuk guzan të bashkunaj me gjukatat e Sërbis. Në asë një dokument që posedohet si pas Britaniku që është një nga avokatët më menam në bot, nuk mund të provohet fajsia klientit të ti. Ne e skemi indikacion se kur dërzohet dosja para prake. Këta njerëz janë në paraburgim në bazë të faktit se procedurat përfundojnë e do të, të gjyqi. Kështu këta bura po mbahën në burg pa fundësisht, diri prokuroria po mundohet të paraces rastin. Palet janë pajtuar që sa anësar alës për rësurin e qështjes të mbahë dikur në muajnë qërshorë. Gjyshtari Giu dha urdhër që para shtrimet rrëth para burgimit të veselit krasnicit e selimit, prokuroria t'i ap deri në 28 maj e mbrojtja deri më 7 qërshor. Por në seans nuk pati vetëm kërkesat të natyres juridike. Avokati Pierre Richard Prosper që flet nga Amerika luti që procedimet të radhës të bënë në një periull kohore tjetër, pasi qaj po duhet të zgjot nga gjumi për të kyqër në seans. Në bazë dite, në nëshet, mund të fle pak më shumë.